com meu filho, né? Vai escolar. Sua idade faz de cheira, Cati? Quando eu sinto que a minha maquinha, eu toquei na escola, no hospital, toquei na diossa, mas isso não está aqui. Você escolheu na escola, eu? Me cavalo. E por que está? Mami e Babi. Mami e Mer, minha mãe ou da mãe de outra Babi? Pô. A minha sonha, eu te falo que eu te falo que eu pedi no chão. Tira a onde? Muito bem, eu ando a frangistas. Tô aqui a minha máquina, tô aqui na escola, tô aqui a minha computa. Mas faz sacrifício bom ti para vais até tua? Para vais até minha, bem, shumë sacrifício. Por que kam, e të shojtë të shkolla me shumë vështërsi. Shi, në kra? Në karocë, me shi, djela rruga unë shumë e keqe, unë jam edituar të qojtë në shkollë, sepse ato janë shumë mirë me mësime, nuk rrinë shpi, e kanë shumë të vështirë të rritë të shpia, e kanë shumë vështirë të shkollë, kurse unë bëjë shumë sakrificë që ata të qojtë, se ndjenë shumë mirë. Në mira, qëfar vështirë si shkeni, kush punon në shpinë tuaj? Aste një. Në shtëpinë time së punon aste një. Unë kujdese për vajzat, gjithashtu edhe burri, sepse kemi dy fëmijë, do t'i qojmë të dy, shkollë do t'i marim të dy, kështu që jetojmë në pensionin e këtyre. Ikdo ju kanë hequn tim në ekonomi? Në në tim e ekonomika në kam marrë kujtestari për vajzat. Mirëshim të dy bashkëshorëtë. Tani që e ka një liqë që duhet kujdeset një për të dyja. Edhe kështu në e kanë dalë komplet, atë që kemi marrë, në e kanë dalë. Po shpinë, kush e ka bërë, kush e ka ndihmuar? Unë kam jetuar në barake, me shumë vështërsi. Shpinë me ka ndihmuar ajti, shoqata me bashkëpunim me shoqatat e tjera, më ka bo një shpi të mrekullueshme. Dhe i falenderoj shumë. Jo vetëm shpinë, po shumë gjëra të tjera që unë kam pas nevoj. Me kanë ndihmuar, dhe që për spitale, për çdo gjë që unë kam pas nevoj, ato me janë përgjigjur. Keni falenderim? Falenderoj të gjithë që kanë ndihmuar. Tani emra janë shumë, unë i falenderoj të gjithë pa përjashtim. Shoqatën Rajdin, ti them me emra, doktor Lutin, motër Mirjam, Kurtin, nuk e majmë në tani, po e falenderoj të gjithë atë që më kanë ndihmuar. Se është një mbështetje shumë e madhe, se të kesh dy fëmijë të sëmurë, vetëm pa ndihmë, pa gjë, është një vështërsi. Kurse më tani ndihem shumë mirë, për këtë ndihmë të madhe që më kanë dhënë. Faleminderit ju. Përveç se keni vajzat të sëmura, ju është ndërprerë edhe një nga ndihmat sociale apo pensionet që ju merrni? Jo, shoqëruesi, njerëj shoqërues, sepse kështu e parashikon ligji, që mos të dy në një familje mos marrin dy shoqërues. Ne po kam një problem tjetër të morë, se kam shumë më të rëndësishme të morë, se unë jam vetë pa punë, edhe s'kam me qëmë i qënë në shkollë, e këtë parashikë kam një problem për një mjetë transportuës. Për gjithë që ju falem në rejtë jarë shumë jarë, modër mirë jam, shumë e falem në rejtë nga zemra që është mundu. Gjithashtu edhe Kurtin, është mundu me ato shokët e vetë janë mundu, më kanë një mundu, më kanë bëhë këtë shpi, si që për shikonë, së vetë s'kam posë mundësi me e bëhë. Falem në rejtë gjithashtu edhe shëqatën Rajder, që edhe ato kanë bëhë, më këshin mundë që është. Gjithashtu edhe po Luti është mundu, e të marrë është të spitali është mundu, më kanë një mundë shumë, e të marrë me thonë drejtë. Edhe Juli me atë asistencën e vetë, e të marrë është edhe jo, më ka dhonë atë ndihmën që ne vërtet kemi nevojë për shumë ndihmë, po se së mërën halë jonë kur, po gjithë faleminderit shumë për gjithë dhe kush është mundu me një mundu. Vazhdo. Thank you.